Esnafi, esnafi, fundi mbete ti. Esnafi, esnafi, fundi mbete ti. Mëngjes. Mi pas ke pas storit, a? Ti vajzë e dashur, punon për mua apo punon në Kosovë? O, ti e di se veç për vikend shkoj në Kosovë. Për çka me bo këtu, a turbo folk me ngua? Si moj çfarë do bësh këtu? Po ne fundjavat i kemi më të ngarkuara, unë nuk e kuptoj si në fundjavat, periudha kur ne jemi më të ngarkuar, ti shkon dhe harxhon kohën në Kosovë. Po nuk kam harxhu kohë, nuk kam shku kot e kot. Kam marrë materiale në Kosovë, kam marrë intervista me njerëz, kam dalë në shesh të Prishtinës. Kam dalë shumë interesant materialet, a do me i pa? Frenoje entuziazmin. Unë nuk e kuptoj si shkon dhe interviston në Kosovë. Ne shtëpinë tonë e kemi rrëmujë. Ne këtu kemi 100 probleme. Ç'më duhen mua materialet në Kosovë? Intervisto njerëzit këtu. Incizo këtu. Nuk ka lidhje ku. Këtu ashtu ashtu televizionet lisht po shkojnë. Nëse kemi probleme, këtu ma mirë shko merr mendim prej kosovarëve. Ti po më thua që kosovarëve ju plas koka se çfarë ndodh këtu te ne? Ça ju intereson kosovarëve se ne kemi probleme me dygjuhësinë? Ça ju intereson kosovarëve se ne nuk kemi transport publik? Se higjiena komunale nuk del të mbledhin mbeturinat në një komunë apo në një tjetër? Çfarë ju intereson kosovarëve se çmimet po rriten këtu te ne? Këto janë probleme që duhen trajtuar këtu sepse këto ndikojnë te njerëzit këtu. Fal që po të thom, po ke met pak mas. Pse? Nëse do me dhez portali, duhet me bo lajme që janë trend. Kërkujt s'i intereson dygjuhësia, ma mirë ban. Lajme për Big Brother, për shembull, Kosova, Albania, mos t'i numëroj tash krejt. Në portalin tim ta harrosh se do dalin lajme të tilla. Unë kam një media serioze dhe aty dua të plasohen vetëm informacione serioze dhe lajme serioze. Dil, dil në çarshi, incizo. Kemi 100 probleme vetëm në çarshi, e të mos e zgjerojmë më shumë hartën. Në çarshi po ndodh uzurpim, në çarshi po ndodhin ndërtime pa leje, kemi probleme me teatrin e fëmijëve. Dhe ti më thua mua në Kosovë do incizoj të flasim për këto probleme. Ato dinë të bëjnë çdo gjë vetëm gazetari nuk dinë të bëjnë. Po unë dal pa problem, kur dush. Po këtu te na nuk dojnë me fol para kamerës. Njerëzit nuk dojnë me fol. Mos më gjej arsyetime, të lutem shumë. Merre kamerën dhe shko në çarshi incizo. Ti e quan veten gazetare, nëse je gazetare e zonja do i bësh njerëzit të flasin. Ka 100 tema që do të shpalosen aty. Në rregull, në rregull dal. Veç bjerma një kameraman edhe dal. Po, kallzoma edhe një herë temën. Se s'pe di çfarë pyetje e do. Nuk është puna çdo gjë të ta caktoj unë, ti mund të dalësh për një temë dhe njerëzit të të flasin dhe të dalë edhe një temë tjetër. Ja dil incizo për uzurpimin. Okej, okej, ama nëse e boj këtë temë të ndjeshme, nuk i du cenzurat. Shiko, të lutem shumë shko edhe incizo dhe materialin e dua të gatshëm për nesër. Mos më ngjej bishta. Në rregull. U po. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Mirëdita zotni, a mund na japësh një intervistë? Jo, jo, jo se më jo e ke. Jo, veç do në me shku dhe në stanicë, me pa se qysh. Hajde, hajde veç me këse një televizit të, hajde. Mirëdita zotni, a mund na japësh një intervistë? Cëllë televizi jeni? S'jemi televizion, jemi nga portali Breshka e Shpejtë. Po, dhe çka keni me m'vet, a ban me ditë? Po, desha t'ju pyes për çarshinë, në përgjithësi për bizneset këtu, për problemet me të cilat ballafaqoheni, si kujdeseni për çarshinë, për turistët e tjerë. Shka ka çarshia, krejt t'mirat i ka. Shik, shik, bizneset po lulëzojnë, aha, që qashtu turista, full Turqeli, qebapa era të kënaq, krejt t'mirat i ka. Shik, shik, une, aha, që ma këtë kaputin e kam me likur macet, këthi me ka pra pas finski. Krejt t'mira. Për këtë qebën e ki fjalën, a? Jo, nuk kanë qeba, kaput, po që ashtu duket, sa original. Po. Kqyre, mos e njeh be naj zanatçi këtu pare që ka met si i fundit nëpër çarshi me marrë intervistë. U, po baci. A njoni ndrejt sahata, Musa Esnafi, ndrejt sahata i ka met hala me të vetre. E ku është ky baci? Kqyre këtu, si të hish që këne, edhe deri në fund, shkon aty te udhëkryqi aty? Aha. Hin në t'majt, e qaty e vet dikan të kallzon. E, që ke kur dhe? Nesër të të Nesër, aha. E, që këtë intervistën të ime mos guxoni me qitë? Mos me qitë? Jo, jo, se doni me qitë, doni me lakë pak. Qysh me, po mendon pare? Po dhe pare, po. Po, po. A, po muj me ja bo diqysh, po mos, mos po i vje si korrupsion? Kqyre këto, se unë jam polic, po jam civil, se jam non grata. Uh, sipas nenit 69, alineja 4, thyerje për 2, bakshishi nuk zihet korrupsion. Kjo, a di, a di qysh janë, sikur për me zonë emisioni, si e frymja, a di, për me zonë e frymja kur fryn dikun. Qashtu? E. Ani, hajde po nismu te, te baci ta gjejmë. Qani, në t'majt e vetni dikan, hajde. Hajde. Rona! Hajde me pash zotin shkojna në zyre se u mërdhina. Edhe plus ka me kërkush me folën. S'guxoj, s'guxoj me u kthy pa material. Hajde po shkojmë te qaj Musa Esnafi, Esnaf Musa, që qysh e ka. Po, ani dhe ani po shkojmë, po hajde se edhe gruja të më thirrë në telefon. More, çfarë gruje je në orar të punës? Dush me xhiru edhe me montu. A dhe montazhën be une me ba. Po ani bani, se e baj, edhe ato e baj. E di, e di ti qysh e ban, një javë do të me të prit. Një javë, një javë e baj. Po shkojmë që një, te qekjo rruga, hec. Hajde ma shpejt. Esnafi, hajde te esnafi Esnafi, esnafi fundin mbeti. Nani, shkaj të bon luq, asë qofi që jam katastrofë. Kadale, distancë, distancë vend punës. Që ka dalë për kësha, si me dalë hirmë. Në nga dhe në një kamuflazha kjo. Ku a baci? Nuk e di, s'ka dalë, pse? Katastrofë keni punë, nani. Këtë çarshia të folë për juve, keni, i keni dhonë kosës shumë lartë. Nuk për nuk kena kosa i thu. Ue nani, shteti va ka shlu inspekcijën. Çdo moment pritet me orë me va mshel dyqanin po të kallëzoj. Mua, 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 do më gëzojshe. A pse? Nuk e di unë pse, veç që kaq po të kallëzoj, se qështu. Po unë nuk e di gjithë boj, unë veç punëtore jam. Po për që ata unë jam të lytë bacë, në në një. O, Hajdar, që sa vjetë unë e punoj këta, as një inspekci s'ko s'pa. S'ko s'pa. S'ka ardhë nani se kom tjetër a konë atëre, shtash bacë jam opozitë. Me opozitën nuk e ka mo njerin me ja, pështu, në... Oh, të mbet kam pa punë. Si e ti pa punë, jo, nuk të letë darin jo. Ti në stacion të une. Ama nuk, mu s'më pranojnë. Që? Unë me shkollë të mesme jam. U, nani e shkollovon, këti këne për ministri. No, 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 këte no. Pse? U, ti bistik faqe, këtë harama janë. A, ti, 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 ti si janë dire një parës, ti e sinqerti je. Nani, kallëzoj bacit që qështu, as një cigare mos guxoni me kallë se dëne varrosin edhe me njarë bllombën. Trau ku besë dhe gëzoha, barem dhe heki piktau. Edhe... Së më qafe, jo? O, Hajdar, gjimi e kallë këshau, shko veshu si insan. Ani, nani, ani, nani. Darinjo, del. Shko, shko dhe mos u kthe. Esnafi, hajde te esnafi Esnafi, esnafi fundin mbeti. Bulena dhe shteti kanë me mëshinë dhe. Ku më gjetën mu, pse me më dënu vllai veç mu. Shko, ku ti bona keq për ca? O, bac, pse be kje frejk? Pse, kur e ke pagu këtë, farë dirë të kije? O, njani ti nuk e di shka janë ata. Ata këshyrin me gjithë, kimen vo. Ata me këshyrin me tu kap dikun. Pa në të kapën për... Kapa! Dhe as për njëfni Hajdarin, a? Ati kur ja shlën ta gjia vjen këtu veç këshyr me ta shtrim kepën. Qërë mora, këtë del të Hajdari, muzati, muzati për zadit. Nuk ja, nuk ja përbin. Barti vlla, informacionin. Qyre, bas, shama të thamë, kur të bësh duqan, inshallah të, të, të sjell zoti, me hjek si unë, kur të bësh duqan të atëherë e sheh. Se po thoni baci i ka bo milionat, i ka bo mëllarin. Jo se dini sa shtira me mbajt një duqan. Sa ha të shes, kurgjo tjetër jo. Tatim, qera, uj, Ku janë rrogat? Ku janë buka? Ku janë ushqimi? Mule rejq, hajde rejq, mule sha, mule këta. Au, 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 sa ankohet njeri, thot këtë këqijat e botës i ka. A këtë mejrat i ka. Plus, Albulinën e ka primadona. E ka. Mos ma përmen Albulinën me ma trazu vlerin, që të për thamë, a mënim. Se si ja kum mbledh makinën mi, mi, mi hek, mi nuk kimet, këtë kom cullak. Hurë mboni! Po, ha? Pse se kum pa ba, sone bash dësha me pa, kështu me... Shuti ti më shëregojnë! Se si thot Slimi, shiko punën të te. Mazera, muza... Maskara! Pis! A e di gji? A ta bujna një plan? Se kur të na venë, më na presën që këshau. O ba, pse, pse po tutësh ti? A i ke pagu kejt, a je në rregull? Ti thëshe vetë jam i paqtë me shtet, apo? Kusha të tut? S'tutet mu sa kurr. As që kaq së mëngjesin mu ata. Po pse po eci si kërcyll tani tek ne? Bicikletit më basit ta rasin kepën ata, ti nuk i din. Këta të rinj çka janë, çka kanë ardhur tash. Këta nuk marrin evidencë boca. Këta veç gjuhën qafë, hop, ta dredhin qafën. O, a di gji, ngrau, ngrau ta pastrojmë dyqanin, ta mbajnë regjistrimin e sendeve, tavolinave, kanikeve, sahatave, kaçavidheve, butakëve, shtazoreve. Jo, hina në biologji. Hina në biologji, më falni, po që shta më kapi inercioni. Kuku. A shkojmë? Shasyt mirë e ki? Proces verbal me majtë për mjetet që i kena? Po, po, de? Kuku, mule, mule quni se i det mirë kjo unë. Quni i dalim, i dalim bashkë shtetit. Quni! Ngrau! Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Që ashtu, këto e, foto me Ibrahim Rugovën me numër 34 rëndore, ke shkru aty? Shkruj. Që ashtu? Një lule pa vadit. Lampën. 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 Ish pak. 7 sata. 8. 9, edhe kjo. Shta, teta, nanta, shta. 9, 9 se se kum lëmru. Nanta sahata me erën e karrigët. Karrig, a di qysh? Shankën me numër ndor 45, shkruj edhe këto. Prejt be. Që ashtu? Që ashtu? Ja i shako që aty? Tash karriket. Bas, një tri karrika i kum thy, po i kum zavenzu. Do i kum marrë të reja, do pi shpi. Më të më si i provës private. Shka me bo, që mërë se tu në proces verbal tash na? Ha, be bat, se dyqani nuk o i shtetit, o i jot, jetë e vetë i ke bli? Po dhe? A një shka pse nuk ka, do të me rujt. Mos më bëj ftiaç me shku të rexha mi marrë karriga. Bëthës ti. O, bat, këta u shkran se duhet dyqani tjesë me plan, mure, dritaret e në fasada. Qashtu, qysh e kum gjetë, qashtu ashtë. Me, me Ba, sa ke ndryshu në se këtu në lokal? Kush më ka ndryshu? Çka kam ndryshu? Kur e kam ndryshu? Kur kam pas me ndryshu une? Qa zoti, qa syt, kur s'kum prej kur gjo? Nauk, nauk, këta u shkran se skica ka pas mur, e ne ka pas një stup. E ataj, ku i ke la, s'ke ka ta, ku i ke qu, ha, ku i ke fejt? Ku e ke Gjo, ma s'kum prek, ma i... Në 64 një koni për shkallë që të kanë shpinë dy din katë, në Papafingo. Qysh be bat veç pak shkallë i ke, i ke hek? Po qysh jo sa të ma kop që kjo? Mos e ban të më dhe me marrë vesh këshia, se me zi presin. E kom hek bëca, se kur hysha këto, me shtrafsiger me punu i preksha brylet me morë, për që ata e kom hek me gjenu vendin pak. Po, një nejse, nejse, se ajse, s'ta lipin ta skicën. Po e në me ta lip, helbete, e therim shpëtusin e? Beths, që thot baci. Both. Mos, mos e goje, gjashtë. Both. Hajde tash, hajde ta fshim pak, hajde ta fshim ta bajmë një farë nëse vjen inspekcioni. Po, vjen inspekcioni, bat, e, me ardhë inspekcioni, ku marru me të vetën e. A na ke pagu sigurimin ti? Na pagu sigurimin. Mos ta paguj. E herë, e muj. I kam edhe ato letra, krejt janë. Krejt më me rregull janë. Çka? Jo. Edhe mos pja pagu boll rrogë mbi ma- minimalen po jo ja, pak ma shumë. Po, po, e në qerat na përsh në dorë. A një kryesojnë me ligj jam jam rregull. Hajde. Gani. Lulën e regjistrove. Po, po, pa vadi. E, o bat se këto sahatet, ku i ke morë, ku i janë këto? Këto bash sahatet janë për myshtërive ndër vite që kanë dek udhës, të ardhë me marrë. E, do më thonë këtë ty të kanë nek. Po de? Të janë pa numra. Pës, pëstin, Pëst, veç njëri thot baci. pëstin, Shka pësti? a ta shkraj pëstin. Ajo është detergjent hargjus. O bat. Jo, kur të lej. Ashtu, telefoni këtu. Shtu. Tepikin, një tepik shkruje. Ej, diçka, jam të parë në punëtori, janë ka mund më mungojnë kaçavidha dinake, për shembull sa, mos i ke çu në shtëpi? Jo, më ka tonë zysha jo dredharokja. Kom pas me më nxjerr diçka, po e nesër e bi. E dita, shkruje. Shkruje edhe dinakën. Dinake, kaçavidhe. Qashtu. Ka shkruar. Edhe dhe dredhusën. Dredhuse? Kaçavidhën dredhusë. Okej, e në atë shpërthysen? Ja marr thikën leper jepja. Jo, jo, thikën, mëse shti se tani thënë, po therën me thika në dyqan të të teke. Që sa mirë të Që e rruqme. Qashtu. Qëtash në të vinë, jena në rregull. U bo. Esnafi, Hajde esnafi esnafi, esnafi fundin mbeti. Oj, ma të mos e tonë, hajde në kush. Në u be, traku që taj. Ej, kofë që vjen dikush, i pa njohur, jepe username-in, morri qoft. Mori qoft. Mori qoft. Jo, aty qysh në një, dhe një e mërdhift. Njëri për e mirë jara, po? Po thua? Po, njëri që veç për username, mos me në ranë fije, çka puna. Apo një? Po, po, po. Hajde. Mori qoft, the një mërdheft. Qashtu. Mirdita, Mirdita, farë kërkoni ju këta, farë doni? a është ky lokali i bacit, esnafi çarshis që rregullon ora? Ah, Mo, mori qofët! Qyshoni se pas komentari. Thoja mërdhefët. Kuku pas në Çka? Para trem. Çka, e jetën, s'pën me na marrë. Ah, po dalëm. Hec, çu, hec. Edhe mos gabo me fol diçka që nuk folë. Jo, jo, mos. Go mushka po folja, po një. Okej. Hajde, hec. Okej. Hec, më bac, hec, më bac. Ku fjak? Ku, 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 ku. Mirë Myshteri, hajde me shka muj me një mu. Mirdita, Mirë dita dhe se këtë kjo pi punës luminoze kemi se hup nga pak. unë jam Rona prej portalit Breshka e Shpejt. E, desha t'ju marr një intervistë këtu. Bac, a bën me dit? Zanafillën e kësaj ardhje, kush t'ka qu? E që punojnë edhe unë e kam një shef që më rrim mbi kry. Për qef s'kisha dal këtu me bo intervistë, apo duhet me punu edhe unë ju lumë për pak mirë kuptim. Po, dhe po ja, na, na, na ju mirë kuptojmë shumë mirë juve. Vesh, pas pa para lajmërim bre po vini. Çak, veç pak. Çaj të bu me çat, çaj, çaj të bu me çat kamer? Po gjiroj. Jo, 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 nuk po, jo, jo, mos gabo, unë nuk kam mos gabo. Njerëz që thonë, more, kemi ardhë këtu me marrë materiale për juve që shë bëni jetën, që keni situatën, kështu në çarshi. Ah, situata dhe gjëra të tëra me të tëra, merret shefi jonë. Shiko, material përveç sahata, s'kem kur zhot tjetër na më të dhonë. Bas, mund është me, me kallzu pak që Shka me kallzu, kush jeti vlla? Për stubat, për, për, këtë që ke bo. Shegojnë, Unë jam gazetare, kam ardhë këtu me ju marrë juve në intervistë edhe me ju pyet për çarshin, se si ka qenë, si është dhe si do të bëhet. E, Veç pak, se sa që e kuptova unë ti, do me thonë, nuk je inspektor, a mos je tu kamuflu. Çfarë inspektore, more, çfarë kamuflimi? Ah, s'ko ka kjo. shka jeti, bëca? Unë jam gazetare. Erdha këtu me ju marrë në intervistë, me ju pyet për çarshin. Shka ka më bo bërlon të rëmë, Ah, po le të fole baci, o shefi jonë, e din për situatën tonë. Pse var baci, pse baci, pse une, pse ti, pse une, pse... Jo, jo, çe baci fol, çe baci Une, fol. S'foli, Ali. Po fol, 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 bas fol, pak, fol, fol. fol. Vesh një stop më në konë që aty, edhe një parë shkallë për në papa fingo nalë, ti kom hjekë, se s'kom pas, qarë si unë konë ngusht, kur gjoa tjetër s'kom ndryshu këtu. A, a, di qysh? Ë, Që baci ta kallzon edhe qysh mirët me ora, qysh i ndreq ora. E, e po mirë se pas kam material këtu atëre. Kush po foli pare? E, Çe, çe baci. Që ke, ja. Jo, jo, çe unë, baci. që ti? Çe, jo, çe nali. Kjo, kjo, që kjo, Çe ti. baci. Fol në jashtë, fol me gramatik që ata Shqipërisë. Qysh ke pyetje edhe një herë që u punisi? Pyetje bën. Esnafi, Hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Mu ka tha buza kështu. A, a jam mirë? Super, jeti veç dije pak ma gjandët me të ka, po kupton, apo? Ani, ani, ti di kështu. E qysh ke pytja dhe njerë? Po, na fol atëherë për jetën tënde, për zanatin tënd, për punën tënde këtu në çarshi, e kështu me radhë. Ku, ku, do me thonë, merr dita, do me thonë, muj me folë çka dua? Po, patjetër, veç fol. Po, e, qysh ke pytja dhe njerë se du me lujtë, kejt du me lujtë. Një, dy, tre, po shkojmë aksion. Aksion! Nuk ke nevojë ti me thonë aksion, ky na tregon kameramani që si shenjë që na me fillu. Ha, po, se e kamera par, para kamerave dhe po m'ik buza pak. Po, po. Atëherë shkojmë aksion. Aksion! Unë e si zanatçi! Po, s'ki nevojë me thonë aksion, veç fol. Hiq, a? Hiq. Veç fol. Okej. Unë kur i kam pas 8 vjet, ba, baba më ka pru, kum nis me zanatin. Do me thonë baba s'ka ditë ka me më orientu, më ka pru këtu te Baci Muz. A, o mirë dhe që tash kështu. E, shumë mirë, veç mos bërtit, lutna. A, do me thonë pe shpojë, me, Shumë pe me ulë pak. Ule, ule. Okej. Ku isha te Baci Mus? U, Musa, kur kom ardhë këtu për herë të parë, ku pa Musën që e kish dhamin Altonit. Edhe do me thonë, nuk më ka prit bash shumë mirë, si këtë njerëz normal që i pret. Do me thonë, ka, ka, ka u sill baci, do me thonë, ma ka mshu ka një flakaresh. S'ka këshyrë, ma ka pos njerëz, një që s'ka këshyrë. Ma ka mshu n'punë të ri, ma ka mshu para shonkit, pas shonkit, jashtë, do me thonë, ka, ka mujtë, më ka sill, më ka pi, të na, i, i, do me thonë, më ka bo likura. Edhe unë kësë normalisht se kom prit hiq mirë. Do me thonë, 7 vjetë pa ta shku në shpi qështu të kajt. Edhe pa ta shku në shpi pa ta thonë babës me nej mos se të shkoj djali poshtë. Do me thonë, kur i pa ta kallzu për bacin që më rre, e pa ta hokë edhe një qytek plus pi babës. Do me thonë, pse s'pengon shefin, po ti po bosh mama në kupë se shefi, jo, dhe kum kap, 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 e një qytek plus. Po e mira u konën në shkollë kur shkojsha. Kur shkojsha në shkollë, aty u rahatojsha, aty u shfrysha se i kapsha profesor t'i rrejsha. I rrejsha profesor edhe e kisha të keqtin kejt. E, a është mirë dhe qëto? A është këtë në rregull? Po, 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 mirë është, po, nëse mundesh me fol pak për profesionin, për zanatin. A, okej. Zanati janë që e bojmë është... A pe qpoj apet, a? Shumë. Po më kamet kur më shekë është plak bacë, ui, s'nisha, pe që aty më kamet që bërtac kështu. E, veç qetë. Okej, do me thonë që tash ja ku mërë zanatin, tash po m'jep buk baci, se s'pe sheh që s'ka, s'ka bën, po m'jep buk, po m'jep qebapa, po m'blej, në herë pa i thonë më blej. Bile, bile, m'ble edhe me shku me shkrujt të rejgja aty qebapa, ja mora zanatin, e që tash ka pusilla unë pibi. Ka pusilla pibi, do me thonë që tash më ka ardhë një farë force, një farë fuqie, nashta, nashta edhe njeri sa por nëjke po mësojke, di, se nuk shkon sa bastani për mi ujë, që shtoj, edhe që tash pi mësoj, që po thoj që një fjalë karma is a bitch. Do me thonë që tash i bi e saldisi kejt. Po, nuk mendoj se hakmarrja është mënyra e duhur për ta tregu veten. Jo, jo, e mirë është, qysh sa e mirë, unë e kum pas e mirë, e mirë është, qysh sa e mirë. Um, mirë atëherë, në rregull, për fund, a do të shtoni diçka? Për fund! Po, për fund. Kjo shkon bash në fund, fund të emisionit, të intervistës. Po. Do me thonë, unë ju kisha lut, ju kisha lut qirakave, që në specien të zhdukje, ta majnë vetin të fort. Do me thonë, katë sillet i mshojnë gazdallarëve, se botë që të na ka pru shpirti, s'ta shu sill bota kejt. Do me thonë, përpara i kam shu gazdallarë qirakëve, s'ta qirakë mshoni gazdave, se s'kanë qare. Do me thonë, që tash edhe paguhet dyfish, se kejt janë të shku jashtë shtetit me punu. Po, ma në të fort. Uh, me thonë drejtën, ne këta o si punëtor, me fol kadel shperti, ne kina probleme bazike. Do me thonë, ne nuk kina të knaqët me punëtorin këta. Ne kushtet e kina zero. Ne nuk kina sigurim, ne nuk kina kushte mbijetese në punën tonë. Do me thonë, ne ballafaqohemi me sendet më të këqija në dynjo. Po, E dita me radhës, do më thonë, unë këta përjetoj dhunime psiqike, dhunime, do më thonë, të ronda, se klientët që i vajnë këta, do më thonë, secili që i vajnë këta, ma lipën numrin. Kitë mi zgurgullojnë sajt. Tha, te s'kajnë pa firmën të heshme, di? Ma e keqja është që i shefi jonë, baci, do më thonë, nuk ka shanse ai t'ape pagesa me kartel, ai se bukën nuk ta falën, ai tomlin e nanës nuk ta bën halal, do më thonë, unë me qëkët uniform, më vej verë, dimën, dimër verë, do më thonë, nuk ka shansa të më ndroje uniformën. No, a, ka thonë, ku i ke bre fjokët një shumë heshën. Ah, faleminderit. Po, mu po më intereson më shumë për ty. Ti si femër. Raportet e tua me kolegët e tu meshkuj që i ke këtu gjithë, a, a jeni e martuar, mm -hmm. dinamikën tënde me uh, të dashurin ose ose vështirësitë, trego për vështirësitë e tua në punë. A, vështirësitë, shumë, shumë vështirë, unë, unë vështirë kam shumë, domethënë, unë nuk e di, Unë jetesën këta ose e duroj, domethënë unë nesër ta mësoj gjermanishtën, e di, punë halli, punë zorti, tash të largohem prej këtij vendi të qasët, ama e din të njeri bëhet si zhapeni, e di, si kameleoni, domethënë, ambientohesh vendi ku jeton, e di? Mm -hmm. E për qato nuk mundesha të largohem, po, ma e keqa, që ma e keqa, se njerëzit folin, njerëzit thonë, oh, Xhanani tu punau, tu punau, tu punau, nuk ka gjetë burrë, kjo shumë e rëndë. A, Xhanani s'ka vakët, domethënë, unë merrem me sende kryesore, bazike, mbijetese, kupton? Po, aha, është me të vërtetë për të ardhur keq. Tepër. Po, gjithsesi faleminderit që ndatë kohë për intervistën tonë. E për fund diçka, keni të shtoni? A, ke që shiti me kamera, ka emën, a ka femën, a ka? I martum jam. Këtë njësoj e në shosh. Më tregoni për problemet tua. Me problemet që e ballafaqoheni ju dhe duqani juaj. Pa, pa, ma afër me bashkë se... Dëgjohesh, ah, pa, dëgjohesh, ah, pa ah. merak. Që ka shumë probleme që ka mirë. E gjash, ju ne maj me, që ka që jashin. Mm. Ka gja keq i ka punë të sa. Kanë punu njerëz pa fiqiri. Kush ka mujtë ka heki stob, kush ka mujtë ka qitë do tavolina, kush ka mujtë ka heki do shkallë, ka ra plloçat, janë shtramu dyqanet krejt, po ca. Ti në hymi që e ke pa, hyn në çarshi, ti nuk e di a e ka hynë në në farë ringi shpilli, a në farë kënd lojnave, krejt ngjyra ngjyra, po ca, krejt ngjyra ngjyra. Masnej e ke pa me qikë, si të hysh në çarshi, sheh do farë burra të mdhaje, ha, thu, qëta. Kur ti sheh e ka për një farë zorë, që të ofrot, ngrejnë, majnë, bishta, ngrejnë, me qitë në farë tymi. Këtë në skoti. Je me ananas, je me banane, je me cëlla burra. Masnej, dalë do farë turk, me musteqe që janë. A ke pa që i kanë do farë shtenda, që e kanë zonë krejt çarshinë. E bojnë do farë akullore, jo me dy topa, jo tre topa, jo masnej e merr e silla këtu të rrudhë kënë kështu, ai fëmija si një gjetë. A pe di për cëlla? Që më konë të rrenjon shpulla, masnej më tha, hajt, hajt, qevë, se s'po bëj hajgare, ta ma një këthy me morë, prapë ma ka rrëthu. Edhe mos sa s'të kikën folë, hiç. Po për co, katastrofë, edhe bejagi po bojnë diçka. Masnej, qëra marë, kanë qu e i ka katër kat i kanë ngre dyqanet, a armatura dysh temelin. S'te ma baso ajo, nuk te ma. Qëre këtu provoje. Se sa dushit te ma, nuk ka problem. I bëj apel, komunës, a më drejtu ka? Mundesh, patjetër. I bëj apel komunës, e politikanëve, rune traditën e çarshisë, mos e bastardizoni, poshtë korrupsioni, poshtë me që ka krejt. Më thava, a ke mirë? Aq? Shka do është e bocar? Po faleminderit shumë, Baco, shumë faleminderit që ishit aq i drejtpërdrejtë. Sikur të kishim më shumë njerëz si ju, puna do të ishte më mirë këtu, apo jo? Po për fund, diçka, a keni të shtoni? Sa duhet që keni ardhë? There's nothing hard that there's nothing It's nothing, it's nothing fundin mbeti E politikanëve, rune traditën e çarshisë. Si ti. Ha, si t'u duk materiali? Katastrofë. Ti më duket se mua nuk më kupton kur të flas. Ja, mo, edhe që kjo mos me pas pëlqy, mos s'po di unë mo çka me bo, veç me lënë punën. Leje, leje, 100 herë më mirë të bjen ta lesh punën. Unë një lajm të tillë në portalin tim, në median time, unë nuk e publikoj. Nëse publikojmë ne diçka të tillë, në pak orë ne do kemi grusht shteti, do kemi trazira, do krijojmë një katrahurë të vërtetë këtu. Po, një çka, deri kur kemi me shujt na? Derisa të them unë. Derisa të them unë. Ky lajm kështu nuk shkon. Merre dhe ndryshoje nëse don të publikohet. Ma shkatërrut jetën me këto cenzura. As nuk po punohet ma. Mos puno. Merr ndryshoje lajmin nëse don të të publikohet. Një lajm i tillë në portalin Breshka e Shpejtë nuk do të shkojë asnjëherë. Vazhdo tani. Esnafi Hajde esnafi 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 fundin mbeti Çfarë reklame më sa? Soda bikarbonat. Bash e kisha marrë të kamerën. Të ujë pi luksi, po sa. Kështë linja të në që ba. Ej, ku nisi me që të lajme se që një orë na të ne që të? Kadale be prejt. Prejt, pa. Që që? Që? Nejsën. Që? Sta. Shuni, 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 shuni. Të nderuar shikues, ja ku po ndiqni lajmet e orës 17. Sot kemi bërë një kronikë për funksionimin fantastik të shtetit në raport me fiskalizimin dhe çarshinë. Që tash më duket, a? Mo, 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 që po më bëki ata i po këtë dilave të një lidhe? Masat për parandalimin e uzurpimit të pronave dhe rrugëve janë marrë. Ka, e, ke, ka dal, e, ka dal se më duket që tash do mina, që tash në jena na. Po ka dale pe me rend, me rend, me rend di apon. Kemi Po nuk e di be pse fejtet Beki Hajdari ka nau ke fejten krajën. Nuk kemi me leju me, me prish imazhin e çarshisë, bizneset. Pa terminal i kemi dënu. Lokalet ku pihet duhani. Gjithashtu çarshia ka qenë dhe do jetë ashtu siç duhet të jetë. A e pa që shëraj ke pisi? Ku, ku, bac. E, e, kur, garant që tash tonë dalin, a? Po, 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 kështë. që tash prej. Tani do ndjekim esnafin e çarshisë që i vulos të arriturat e kësaj qeverie. Që unë si më i vjetri i kësaj çarshie, që prej në viteve 50-a funksionoj të jetoj, jam shumë i kënaqur me mbarvajtjen e çarshisë. Asnjë gozhdë nuk është ngul pa leje. A bre Roz, shka, shka pi hapsin, shka po kqyrë? Hajt bos në, në punë tone, hajt. Gjithçka që ka punuat, e ka punuat pastër, me fasada të mira. Nuk po ja hupin atë klasicizmin çarshisë. Gjithçka në vendin e vet është në rregull. Qa për shembull, edhe unë kam dy gojë. Kam sahata, dreqë sahata, shes sahata, i kam dy punëtor, i maj me sigurim personal, me tatim me krejt. Gjithçka. Edhe qëto kerret, a pishe? Përpara s'u ka mi shtin çarshi mrenda këtu mi parku para lokaleve. Po qëtash e kanë bo shumë sen të mirë. U knaqëm. Bac! Qa keni marrë? Që qa keni kështë qa pas ke folë e ke ndru kejt intervistën? Qa kum fol bëllë mirë, rrjedhshëm kum fol, pastër. Shka më bënë gju mu për pes pare para kamera të me intervistë? Gjithçka ke fol ti për mu? Apo kujtoni që jau lo, ha? Edhe plus, e kam njërin nalt une. Hmm. Njeri, njeri, po ku e vërteta? Ku janë drejtat e, e qirokave? E vërteta në xhep, më tha. Esnafi, Hajde esnafi, esnafi, esnafi fondin beti.